Njëri që ka arrestuar dhe sipas shpenzimit që ka marrë mund të jetë dhëndër në familjen Abilave. Personi tjetër është vëllai i Mojsi Habilaj, është Florian Habilaj, 37 vjeç, me Nof von Lollo, dhe ky një personazh mjaft i rëndësishëm, krau i djathtë i vllait të tij. Një person tjetër në kërkim është vllai i Maridjen Sula, i cili është arrestuar në datën 14 korrik, është Armando Sula, i shpallur në kërkim. Dhe ky është në vëllezrit Sulaj, si shpresisht gjithmonë sipas socializimit që kam unë, janë kushërinj të vëllezërve Habilaj, pra të familjes Habilaj. Është një grup i ngritur në bazë të miqësisë familjare e të Qartë, miqësisë, pra ku janë të gjithë kushërinj apo dhëndur mes tyre. Por nënvizoj edhe një herë faktin. Policia italiane ka shprehur në komunikatën që ka shpërndarë për këtë operacion, ka shprehur në fjalinë e fundit pikërisht të thatë se katër persona që janë shpallur në kërkim, pra midis tyre edhe ky Neziri që është arrestuar sot, nuk ndodhen në territorin italian, por nuk ka thënë se nuk e di si ku ndodhet, ka thënë se do të kërkoj ekstradimin e tyre. Pra, u mendoj se hetuesit italian janë të bindur se të katër këto persona të shpallur në kërkim ndodhen në territorin shqiptar. Një pyetje të fundit përpara se ta shkëpusim lidhje ose nëse dëshiron mund të qëndrosh deri në fund të emisionit. Ka komente për sa i përket e lidhin ka komente ose analiza që për shembull mund të thonë që kjo që po ndodh, sepse ky denoncim që vjen nga Italia, pra kur një polici, një organ policie vendos të japi mediave një komunikim kaq delikat, pra zbardhë këtyre përgjime me një leje politike diku lart, apo jo. Dhe kur e shef që aty është emri i rëndësishëm një ministri, deputet, etj. Pra, se thua, merdhe ngjyra politike italo-shqiptare. Ka ndonjë analist kësaj natyre? Pra, duket sikur kjo goditje ndaj krimit të organizuar, po dhe ndaj qeverisë Rama në këtë rast, se për këtë do flasim në 45 minuta që vijojnë. Pra, vjen nga Roma, pra Roma godet Tiranën, mund të ketë titull të ngjashëm? Për momentin jo, por unë mendoj se kjo ka qenë e tërhequr, kjo dosja e Tahirit ka qenë e tërhequr që prej një viti. Pra, do më thonë, kujtoni herë pasere vizitat e Franco Roberti në Shqipëri, kujtoni herë pasere që gjatë 2016 ka qenë, kam pasur mjaft operacionë në sekuestrimi droge, edhe ka qenë në një farë mënyre policia italiane e detyruar ose në, e përka... Ti ju referove prokurorit përgjithshëm antimafia, që ishe Shqipëri. Po, antimafia, po, a i ka bërë disa vizita kote fundit në 2017. Asë se komentoj asë e në Shqipëri, pare. Ka bërë shumë vizita, dhe unë mendoj se ndoshta dhe me qënë se ju përmëndo takimin e Zotit Rama e Gentilonin, mendoj se ndoshta është marrë në diskutime dhe kjo çështje, çështja e dosjes Tahiri dhe shpresoj që të paktën për të mos kundërshtuar. Falë, të japim pak. Atë Alba Kepi nga Roma nënvizon që në takimin midis kryeministit Rama dhe kryeministit Elian Gentiloni ka shumë mundësi që Gentiloni të ketë informuar Ramën për dosjen Tahiri. E riformulova këtë sepse ndihmojnë pak uebet që shpërndajnë këto se sot uebet janë e gjitha. Po, të lutë e bërë. Takimi ka qenë me datë 11 tetor dhe në basë 3 ditësh, pra me datë 14 tetor është ekzekutuar operacione. Pra, do më dhenë, sa ditë në basë lagimit të Ramës nga Roma, se në intereson kjo? 3 ditë. Operacion është ekzekutuar me 14 tetor, është bërë publik me datë 11 tetor. Pra, kryeministri italian në mënyrë gjentile e ka informuar ndoshta, dhe teorikisht duhet a ketë informuar, dhe në basë ditës plasë bomba Tahiri.